Thuj 100 vjet se kam ditëlindjen. Okej, më Kët fal. got, A gëzuar. kët got po e pi për ty. Ja, gëzuar. A ke naj lek me na dhënë shoku? Edhe naj lek do të me ta dhonë dhe se e meriton sa ke dalë. Rë, po s'kam pa më burr, një javë jënë, në një gjë më burr. Rë, E meriton. a je a je prej Tirane më burr? Jam prej Dibrën, jam prej Tirane. Më fal, prej Dibre. A je Dibran më burr? Dibran më mirë se më mirë se janë Dibran. Po, po e figur. Dite na zhujnë në javë jënë në Luana, në sot. Po tani kam A je tani burr, tani tani kam ditëlindjen, mos ma prish këtë nesër, ma prish këtë nesër. O më i lumtur ti je më i lumtur se unë, se ke dalë nga burgu. Unë. Po, ke dalë, një njeri kur del nga një hall është i lumtur. Nuk kam dalë, po këtë atë dalë me me hesap, po bish. Unë me si, në gjokë të unë burg kam bo vetë. Çfarë burgu ke po? Ma të burgun ku lyn ciklar ta rëp. A di çfarë ciklar? Vën dy arra, zhyn me llastishe. Çfarë burgu kam bo unë me si? Ë. Kam bo burgun e Dubrovës, që është më i madhi në gjithë Ballkanin. Aty ku është ai, ku është ai, ai çka ka emrin Fatmir Sica? Jo, Fatmir Sica është Maqedoni, në Kosovë. Figur, ato janë burgje, për shembull që rrinë në klasë 6. A ke hinë ajo në burg ku rri mi dhomë edhe shef qillin, edhe zotin. Nuk shef asnjë gjë më, vetëm zi. Nuk I kam pa dhe unë ato biruca me si. Ato nuk quhen burgje anë nga jo bir. Ato quhen klasë 6 ku shkon me lujt siklet. Rëp hi përpara të mbyllin derën, rreshët. O më si. Rreshët. O më si. Rreshët. O më si. Rreshët. O më si. A je gangë ti Ols Nazari rëp të bëj pyetje. Për zotin nuk kam marrë mallin me fol, se kam kujtuar që je me prenor bish, prandaj s'ta kam. Gangë s'jam për zotin. A je gjujc? Gango s'jam, gjujc nuk jam, po naj gjujc ose naj gango s'e bëj para meje. Do me thënë as El Chapon, as këta që merrin ka... Nuk ha kari për El Chapon, as për asnjërin që i thot vetes se Vazhdo. S'desha me t'ardhë sot në live se thash ke atë tatën, s'desha me t'u përzi, për zotin. Të ke pronar prapë shoku? Jo, s'kam pronar, po ka që ti kisha ato tuajat, s'desha me t'u përzi, jo burr. Po a je shok më por, a kena një live bashkë në fillimet më por ta Po të kam shok, të respektoj prapë vëlla, unë them ty, rri mirë, shif hallet e tuja, mos u përzi. Po çfarë të kam bërë ty shok? As as i lloj gjoje. A të kam rënu një herë kurrë, as të rënoj. Po, kurrë vëlla, s'pa, a të kam thonë ndonjëherë se më ke rënu ose më ke rënë Po te figurë shife, tani nisa jam mirë unë me ty. Çka kam bo unë me ty, ke bo ti me mu. I kena majt Jo, jo, gjonat reciproke, Jo, shaka, unë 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 gjonat. unë bëj një shaka kur ti e lejon ose Ore, unë e unë lejoj s'mërzitem se bo ti shaka, unë si se unë e di që s'ma thua, Jo, s'ma unë më s'na ofendu. kështu në gjana kryesore shumë. S'jam Unë rëndësi kam mos me ta prek familjen, mos me ma prek Ja, ja, familjen. Ka shumë me pres familjen ty, s'jam legen o shok. Këto ka rëndësi, për mua kjo ka rëndësi, o Mesi. Këto gjona ka rëndësi, a shaka, ne kena konfidenca me njëri tjetrin, mund të bëjmë shaka Ja sa keni dush. live me mua tan ditën. Po, më vëlla, pse jo? Përpara. Po, po, më se Tani, janë Po fakte. nga hume këta ka një i muj më por, të Po më si, e di pse huma me si. La, më Me të thonë drejtën. U vuna vem siklet me si, me rob shtëpie. Unë kam respekt, kam thonë që të respektoj ty. Po çfarë se çfarë ke sikleti se të ka thënë tjetri mos hym lart me Moisin. Mu nuk edhe më kështu thot dot puta. njëri, në këtu më si. Mos mos më thot dot kush, mos hy me kët, mos hy me atë se unë live-in nuk ma ka Ti ke dhënë. hi me Keben o shoku, Kebi jam më i flej se unë, më nuk jam si Po Kebi. vlla, po në qo vlla. Gjo, ti Ke hi ishe- me Kozakun. Ne kena Kozaku let është- live bashk, kena let live bashk. Me personin s'du ta përmend, na ka respektu, kena qenë të dy live Po. bashk, ka ardh, na ka respektu. Po ka u bone shok ti mas me direkt u fute Nuk mes ti. është shoq ti, s'ka lidhje shoqënia, vetë s'kam dash unë të përzihem o vlla në këto Në gjëra. rregull, pyetja është shok Zanzari, Kaq nga ka u qenë, do me thonë Po, puna po, ime po, është mos me u përzie vlla, Atë kaq. atë foli më burr vetëm i natë si burrët më burr. Po. Tani. Nga u bane ti shokër e figur, nga u bane ti shok se erdhe mas meje si ju njofta unë me ta. Jo, më burr, s'ka lidhje, unë s'e kam Po njoft. unë, jo, jo, gifteri i parë semi, ke unë ka gjujt. Nuk edhe e kundra di dhe më vlla, Mirush. unë s- unë se s'e kam pa ndonjëherë si unë s'e kam pa ndonjëherë si Tani ka u gifter. ba ti më burr, ka lujt me u afru ka shumë Po, se më mos si. lujt në Okej, je me familje, më fal. Gjo, o Mesi, shoku jot nuk e ka pa ndonjëherë si gifter. Mu më ka ardhur, më ka respektu. Unë e kam njoft prej Aleksit edhe prej uh, Prej Aleksit e ke njoft ti Semin? Po, Aleksi, për herë të parë Aleksi ma ka sjellë, më ka Aleksi e respektu. ka njoft i funit, më. Po pra, po unë atëherë e kam njoft. Llogaritë e vet, unë e Jo, kam njoft. Aleksi, Aleksi e ka njoft prej meje dhe Po, Mirushi se më ka zhyt mu kundra Klevjës. por unë s'po flas për ty. Po flas unë. Ti, po, po ti që aty ke qenë se kena pas ka 6.000, çka qenë Po s'e 6.000 kam veta njoft janë. vëlla unë, ose kam ditur unë vëlla, se unë A s'ku. njofte ti prej Aleksit ata? Po Po Aleksi nuk është më i madh se mua, ti është Aleksi, studion e fortë. Aleksi i ka thonë në live të parë, i ka thonë Po. respektoje Olsin. Edhe më ka ardhur, më ka gjujt, më ka respektu. Të ka Kupton? respektu prej Aleksit ai. Po, por s'më njifte fare mua jo vëlla se ku të Jo, njifte jo, mua. ty s'ka respektu prej Aleksit, ty të ka respektu ku jam zënë unë me ta se të gjuje ty në i gift Jo, jo, kundra aty meje ka prej. qenë mrapa, vëlla, ka qenë mrapa, jo, ti. Unë po them Mirë, herë, iku Semi pa lam Semin rahat unë se po kena them marrë. herën e parë, herën e parë që Okej. më ka respektu, edhe prej Mirë, Klevios e kam mirë, taku, amigo. më ka Okej, lem respektu, e Semin. kam Okej, lem. respektu, Fal, tani lem unë e Semin. njoh vet, e respektoj se më ka Okej, lem respektu. Semin. Nuk kam E çfarë lem të them. Semin. Edhe për këto E lem gjëra s'kam Semin, dash e me u lem fut, me Semin, u e me u lem, përzi. e fito ti. Tani Okej. fitove ti, s'do m'ja prej shokun në rregull. Po, profesori në shoku që u mledh ti, profesori Babalja, edhe Fabia Lala, tiktokist, po Fabia Lala katër vet kishte në live, po figur. Edhe u bash i bash për natë, ju hyt me mua i natë përpara, e bam plan që të hym na bashk, unë e ti, Po s'ka edhe lidhje më profesori. unë me profesorin rrisëm ka shku muhabeti kështu. Jo, jo, Unë muhabeti s'ka shku, ka bë, i kena ba ba plan në privat, unë e ti, profesori, Babalja, edhe Fabio Lala, kena hi tonë, se me rrenë pak të unë me rrenë nuk bjerë ti. A kuptash, unë unë mund të jem bodall i keq, po me rrenë nuk rrej. E kena ba na me plan me hy, ju tak u shput me stil hit me profesorin, nëse morët audiencë ke unë po profesorin, me jo si ti. djali, gjë Jo vllai ti. tat. Shoku jot, shoku jot rri me ata që i shkon muhabeti, kupton? Do me thënë të shkojnë muhabeti ma shumë, ma shumë me Keben se sa me mu. Okej, Po të çka hesh lidhje, fëllon, çka je lidhje mish. ka Kebja më po ç'lidhje ka Kebja Jo, me jo, muhabet? jo të hesh fëllon, të përshëndes, je djali më i mirë, nuk të Okej, ngacmoj kurrë. dëshira Kam jote respekt, është rëp, kam respekt. Jo ti të mbarazu mu me këta, me këta lepirësat e TikTokut edhe me Jo gjanat. vllai, Unë ty dëgjoj kam këtu, dëgjoj. pranu, Po fliqim për jo, jo, unë profesorin, për e kam pranu babalin. para Klevjes, rëp, para Klevjes, me Ramburg. Tani ti mbarazon mu me tjerët. Unë Jo, jo, shoku, s'të kam barazu me asnjëri po vëlla, kështu po të thash. mbarazu ti Ti po më me thoshe mu, profesorin, po ta të me flasim tani, profesorin, të flasim profesorin dy ta kam fjalë krehun unë. këtu. Po, po, i të, të mpre, pra, okej, fol ti ta marrë unë, edhe Unë veç ti, mos më të a e ma men Kulushi mund ti profesori dhe Fabio Dushku? Po, Unë u bosha me Fabio Dushkun, ti u bosha me profesorin. po, Pa Lushin. po. U zut ju vëlla, tani unë me qind të risha. Unë kam nejt edhe me Tani ty, shkove ti aty ku kishe interesin. s'u s'kam interes për asnjëri këtu vëlla, për Po pse asnjëri. ç'a bona unë ty se e Unë nuk kam nuk nejt edhe me nuk ty, futet. unë kam nejt edhe Jo, me jo, ty. sepse ju ecni me program. Ne ecim me program, bëj 4-5 vet bash me ul tjetrin. Unë shoku unë ty s'kam, unë ty ty s'ngacmoj kurrë, pse ti nuk je djalë i keq, ore fikur, ti Ore je në Mojsi, rregull. a kam nejt me ty, mirë, o Mojsi, a kam nejt Jo, unë me, edhe me ty jo, edhe po me kjo me të fut më, ore Olës Nazari. Po e kena ngre bash audiencën të tonë, do të me thënë vetëm ju me harë, tjerët mos me harë, Jo, kështu. ore, shok, pse Ja pusi Mojsis, edhe të Po ngresh s'ka ti me shans, o profesorin, Mojsi, e të gjë bëj këtu. lojën atë antitën. Unë nuk e Po di nuk se do, si, po nuk mirë, e unë di. të përshëndes. Po mirë, do më gjë mu pra pastaj, se ke ditëlindjen do i them ca fjalë më vonë më se the. Unë nuk e di se si i keni ju muhabetet me njëri tjetrin. Unë s'kam asnjë muhabet, Unë di, profesorin e kam unë di rretun. kaq. E kam Mu, rretun me audiencë. Ma unë di futi kaq. mu, u bë ti me Babalin, me Fabio Lalën, Ore, unë me edhe babalin kam një shat gjithmonë. Semin, e bro. ken, jo, jo, e ke, jo ti, ti se ke shat Semin, e kanë shat atë tjerë Semin. E shat Semin ju, e shat ju, u fut ke Semi, ma fut mu, ju bët bashk, edhe unë ngela si rretkari këtu pa i bë gjë kërkuj. O vllai, Domethënë, unë nuk shkaj asnjëri tjetër, di shumë mirë. Mojsi. Jo, jo, nuk Ti thasha, ke fol thash me ke mua shat. edhe në privat, unë ata kam shajt në Jo, njërin jo, në privat. thash më ke shat ti, kurrë, a thash ti, s'ta Po akuzoj s'ka këtë. shanse Se bro. ke bon. Jo, jo, se ke bon. Po Po, s'kam kanë punë qenë me ato shajt tre, njëri kena këtu, qenë unë shok. e ti bashk, edhe unë e ti Fabio Lala profesori, se shashi grupin anej, edhe unë e ti vetëm rrish në ato ngjusë, unë kisha frikë se po më gjezojnë, ti s'folshe hiç, ata folshin, pastaj u bën bashk ata me ata, motorën mor. Po unë që e bona ju figur. Unë se di o Rëp, Mojsi. Jo, asnjë gjë. Të Unë shtëpisë di e me kishin thonë, pa me unë di me plak, ja thonë, fot Mojsi. unë di me Okej, thonë fito. kaq Mojsi. Jo. Kam ke respektu, kam respektu. Ndoshta mund të më kesh Po, unë do të respektu, respektoj. Jo, kjo s'është respektim ku më barazon mu me me këta të tjerë. nuk të barazova me asnjëri. Po s'kam Nuk të bara... barazu ti. Jo, jo, Jo ti unë the, unë shkoj me këtë shkoj muhabet, do me Jo, thënë jo, shkoj unë muhabet. rri këtu në live thash, më shko muhabeti me Mojsin, rri me Mojsin. Jo, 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 ty- na kem pani deri në 4 të natës, më po Po, ka hiku ai muhabeti i 4 të natës, ha? po pse Se rri kur prapë? hini ne? tjetër. Rri A prapë, shikoni unë pra s'kam që hini jeni të bëj ju një Gjë këtu, unë rri me ty me Para Mojsi. për figurë. Po në Por momentin e që ti jetu para, shajt s'ka njerëz, për mua. o Mojsi, gjë Po këtu. Elës Nazari. Gjë Sha nëse njerëz, po edhe ti ke sha njerëz është. Po pra, po unë kur du të Ah. shaj njerëz, nuk të marr ty me vete. Unë s'kam marrë kanë me vete. Po pra edhe unë pra s'kam dash me ardhë, vëlla, me u fut siklet e kot. Po pse ka kam sha unë duket ka kam thënë ty hajde shaj në njërin me Jo, jo, për ne po të them. Kam marrë me vete. Duhet me të ngel hatri tani se se unë maj distancë, unë jam tjetër tjetër mua. Po sepse ti mban distancë simas interesit pra, atje ti po, nuk kush interes, pse më më si a kam hy me ty live unë gjithmonë. Po s'ke hy më, po ndoshta kam mërzit, po. ndoshta mund të kem mërzit edhe dikë tjetër, kam net me ty se ti më ke respektu. Unë un, un nuk kam mërzit ju asnjërin, ju keni përfituar ton famë nga mua. Thjesht keni lujt lojna, se unë kam dal bllok me ca njerëz edhe në rregull. O Mesi, okay. unë hyna vetëm me të respektu, me të thonë, okay. leri shyqyr që ke dal, inshallah vetëm të mira paç në jetë. Ka gjë, nuk ka gjë, ai respekt. Mos u mër. Po s'ka gjë. Tani e kuptuat vetë ju. Unë kam panit me Olës Nazarin tanë natën. Jo, më s'kam gjë me ta, o Mariglen. Nuk kam asnjë gjë me ta. O kjo ajo është djalë i mirë o shoku, a kupton? Nuk është djalë me intriga gjona, po luan interesin e vet, krejt e kanë lujt interesin e vet atë çuna. Unë nuk e kam lujt, ai ka ni me mua tanë natën. Edhe kena nejt me Fabio Dushkun, me këta duke bë gallata. Tani i pëlqej muhabeti 3 muaj sa u prisha unë me njonin tak dolën me stil për me marrë një gift tani. A kupton? Edhe kash kështu është muhabeti o vllai. E kanë bë krejt me stil, siç u bë me profesorin, u shput profesori, u shput Olës Nazari me stil. Jo që i shava unë, ata e lujtën vetë, se ne kem pas bë një plan tjetër përpara. A kupton? Me stile, se shysh me ne thjesht u bëjnë bashkë edhe u futen me me atë. me ça ka emrin me Klevisin e Vlorës, u futën bashkë, e përdorshin ata t'i ra kapelës për me ngre audiencën këta e me fitu në Egjipt. Pra kjo është lojna që e keni bë ju shoku, s'e kam bë unë atë Olës Nazari. A e kupton? Edhe nuk është urim kjo kur të tham unë hajde ti. Urimi është kur vjen vetë ti Olës Nazari e thu shyqyr se ke dalë prej burgu. Po ju nuk ju pëlqen unë që të jem, ju doni që.